Edhe njëherë, jam Vesel Mehmedi, kryetar i Rrinjes Demokratike Kombëtare. Falënderit për organizatorët civilin për ftesën që na bën. Është hera e tretë që marrim pjesë në debatet të kësaj natyre. Qëndrimi i Rrinjes Demokratike Kombëtare ka qenë shumë konsistent dhe i qartë që nga tetori i vitit 2015, se pas zgjidhje nuk mund të ketë zgjidhje në Maqedoni. Do shtë është edhe gabim i organizatorve civil që në debatin e fundit të kaluar insistuan për një datë të shtatorit dhe tani sërisht vërhet shumë qartë që në Maqedoni në asnjë variant nuk mund të flitet për asnjë datë për organizimin e zgjedhjeve derisa në vend nuk zgjidhen çështjet kruciale në Maqedoni. Në tezën tuaj që na keni dorëzuar deri te partitë politike e keni theksuar shumë qartë se a do të ketë pasoja nëse partitë politike nuk marrin pjesë në zgjedhje. Duhet të postohet e kundërta. A do të ketë pasoja nëse Maqedonia shkon në zgjedhje më 5 qershor? Definitivisht ju dhe opinioni publik në përgjithësi, po edhe ai ndërkombëtar është i vetëdijshëm se pasoja do të jenë shumë të rënda për vendin dhe popullatën në përgjithësi nëse shkohet në zgjedhje më 5 qershor. Solucion i vetëm është që pa zgjidhjen e çështjeve kruciale në vend, në asnjë variant Maqedonia nuk mund të shkonë në zgjedhje, qoftë ato edhe të jenë zgjedhje të rregullta, në mandat të rregullt deri në vitin 2018. Solucion nga kjo krizë e kemi theksuar si Rrinje Demokratike Kombëtare është formimi i qeverisë ekspertësh ose qeveri e shpëtimit nacional ose ndonjë titull tjetër dhe vetëm me kthimin dhe fuqizimin e institucioneve të vendit do të mund Maqedonia të jetë gati për zgjedhje. Pa rikthimin e sundimit të ligjit në vend, Maqedonia në asnjë variant nuk mund të shkojë në zgjedhje. Në të kundërtën, nëse nuk kemi fuqizim të institucioneve të shtetit, nëse nuk kemi rikthim të sundimit të ligjit, atëherë ju apeloj juve dhe gjithë popullatës në Maqedoni që të marrin ofertën e fundit nga ana e Gruevskit dhe politikës, që të marrim subvencione nga 5.000 euro, që të rikthehemi sërish në fshat për të mbjell patate dhe domate. Është e vërtet, atëherë Maqedoninë e pret një izolim total dhe gjithë juve dhe neve do na duhen fshatrat për të mbjell patate dhe domate se Maqedonia do të jetë Bielorusi. Edhe një herë përsërisi, do thotë Maqedonisë i duhet fuqizim të institucioneve të shtetit dhe vetëm me rikthimin e sundimit të ligjit Maqedonia mund të jetë gati për zgjedhje. Faleminderit.